Kur të gjithë menduam se Donjeta dhe Damiano u pajtuan, një ditë më vonë plasi sherri më i madh mes tyre në rrjetet sociale, me deklarata shumë të forta. Damian në qatë kësoj jave ishte në Prishtin, ku edhe u takua me Donjetën e Liridonin dhe sqaruan shumë gjëra, por me të kthyer në Tiran, vazhduan thumbimet në Instagram. Kësoj radhe, Donjeta ka zgjedhur përsëri kamerën ton që trofej disa të pathona në raport me Damianon dhe të sqaroj akuzat që ai ka adresuar dhe ajo. Ai ka qenë Prishtinë dhe para se më ardhë më ka kërku me dalë me ta dhe unë i ku më thonë që me qëfarë fëtyre për donë me dalë për para prapë dhe për kërkan mu pa. Në regula ja i ku ardhë në Prishtinë, ku ka, me ta jënë ka një shoki tina, Veseli, edhe do gazetar edhe Lirdoni. Mas 10 minutave që jënë mledhë krejt bashkë, jëmë shku edhe unë edhe i ku më thonë sene që akum pas mi thonë që qështë ke mujtë me folë, kështë ashtu. Edhe jëna takut nesit, a i u ardhë në lokal ku jëmë ka në dhone, bashkë me një shoqe edhe motërën dhe. Edhe ku kanë ngellë në kam, fakt, se s'ka pas ma vende ku më ullë, edhe i ku më thanë hajtë urna, o lë bashkë me mu. U ardhë dhe ja ku më shqeru, Damiano, ashtë qështo qështo, ka thonë po qështo, a e ke marrë ti ushqimin të me dhe i ke hangër, se o nuk e ku më hangër, se ka pas u le, e kështo qështo sene ja ku më shqeru, kanë krejtë në regullë, edhe për një me mendova që u këfjellë djali, se u ba shumë e madhe që kësani me ta. Ta shte, une janë isa me folj me ta, në regull, u kryja jo. Ka pas me shku një intervist, gjithë shka ke në regull, dheri sa e kum pa edhe intervistën ku ai thot që kena pas telefona, kena pas cigare, bla bla bla, në kundër shte më ra me fjallë që mi tha mu, me realitetin. Edhe unë e thira prap, u taku me ta, nuk ka desht, ka ik për Tiran. Hatri i ka mbet ati pëse unë ku më folë që a i ka pas telefon edhe ka pas ushqim matë mirë së onë, ka pas cigare, u ka në krejt oke. Gjatë izolimit. Edhe unë nuk i ku më pas ato tjerat, edhe në fakt i ka ndalë që i ka më pas, po nëse ti kësha pas edhe më se nuk u më ndalën edhe mu, që shtot ai që edhe do njëta i ka pas. Se është të ba si ata thëmija që do një janë gjitë fajnë edhe tjetërit. Kështu që për qitë pjesën i kam bejt hatri pëse unë kumë folë. Në intervjisën e dhëmë për emisionin ton, Damiano thotë se në kohën e izolimit të ti dhe Donjetës, kura i ka foljur me Veselin bisedat që janë publikuar, ka qenë e pranishme dhe Donjeta e cila për emisionin Miraj e më hanjë gjithë të tilë. Onë Veselin asë që e kumë pa, dhe dhe na ditë kuruar dhe me ta, në Prishtinë, edhe a im tha që filloj me mbroj Damianon edhe i tha shonë ndalju se s'ku marrë me folë me ty, po me Damianon. Jo, në asë që e ku më pa Veselin me syvële. S'ku mujtë me, të pak të në kisha mujtë me kontaktu me familjen tam, po në kontaktu 2 minuta, ditën e shtun, ose të premtën, nuk e di sakt, i ku më thonë që mirë jam, qështo, kam u këthy në shpe, që se sana. Qa jo ka në hera parë ku në përdori telefonin, gjatë izolimet. Ishte një video e publikuar nga motra e Donjetës në Instagram, e cila ishte marrë nga përmbledhje ditore, kur Donjeta ishte zënë me Armelën. Ky postim duket se ka irrituar Damianon, i cili ka shpërthyer në akuza kundër Donjetës në Instagram. Okej, unë në fakt nuk kum dit kur gjo, se ju më ka në fjetë, edhe nuk e kum dit pjesën e videos, s'kum dit kur gjo, dire ma vone ku marrë vesh që u postu video, edhe kam fillu njerëzit, po aja video nuk u desh mu hirë, edhe aja video nuk është ma, kështë që aja për pjesën që e kena pasun e edhe Armela, aja u kanë lojë dhe aja e dënë shumë mirë, edhe une si live, si edhe kështu me mesajë, i ku më kërku falje. Unë me Armela njëra shumë mirë tash, e nga shoqe, po më ndomi mi shqeru gjonat, mi dite dhe me felë, që po ndohë, që po bënë Damiano, që to senet. Ekskluzivisht për emisionin ton, Donjeta tregon planin e fshet që kishte Damiano për të ndarë nga Armela.
ditën kur unë jëmë taku me Damianun, Damiano i ka bë një foto edhe i ka thonë që du na mundoha për prej Armelës, edhe përbojna një foto na që ajo mu kapë në diçka me to. Ta shte, në fakt Armela e ka bë që atën, i ka thonë Damianus të pse, edhe në fakt e ka pas me drejse për derisa unë jam me një njere, edhe më kesh dikosh ose diçka, unë duna me mbroj partnerin të mu se partnerin, jo mu bë bashkë me to atë dhe me lëndu partnerin. Edhe nëse ai për një me ka dasht, a s'ka pas pëse me dalë me mu, edhe pëse unë i ku më thonë jo se nuk kena pëse mu taku, kam krejt mesajat, e kam edhe videon ku Damiano thot që mu s'më plasë për Armelën, është edhe video, kështë që mu po më vjenë shumë keqë për Armelën që i ka ra punë me një person si Damiano, se shumica e njerëzve jënë të e përkra, për derisa e pu mundohet me dalë ma e mire, për derisa i ka thonë që e respekton edhe domë familjen të eme dhe të njësri qohet, thot, se ndet pa kuptim ta. Kështu që na shqiptarët i dina që familja për neve është gjithshka, është e para dhe s'ka tjetër. Edhe ai na ka prejkë bashkë në qatë pikë. Kështu që su do është ma ba dhe pse kënera në publik u shi që unë e du dë njëtën, ja du familjen, ja respektoj, nuk ka asni respekt, asë një dashurin këtë cenë, kështu që... Në deklaratën e Damianus para pak ditësh ku akuzon të Donjetën, ndër të tjera, tha se gjatë izolimit ata kishin pasur edhe marrëdhënie seksuale. E për këtë pjesë, Donjeta të rëgon të vërtetën për herë të parë. Unë edhe Damiano, unë nuk e kumë puth as live, ato e kumë puth gjithë në faqe, e limo me pas marrëdhënie seksuale me to. Nëse a i ka fakte, e ka edhe lejën tem, që mundët mi qitë ato që ka pretendu që ka dhe fakte, lirësht e ka me lehen tem, leti qëtë krejt. Kur gjë është pifje, ta shte kjo po mundohet me dalë ma i mire, po jo se gjithë e vërteta del në shesh. Kështu letë vazhdojnë të folë, të rritë të fama. Pas ndarjes nga Damiano, Armela ka bërë një postim ku shihet se ka komunikuar me Donjetën, e madje, ato tashmë janë bërë edhe shoqe, pasi të dyja janë dirë të shfrytzuara nga Damiano. Unë edhe Armela nuk kena kontaktu deri dje. Tështë kena pas një kontakt dje në Instagram, edhe ku jena ba, jena një nivel njëtë, se puna përflitët si mu si asaj emre, edhe Armela i ka dyshimet me rastin e Damianos, edhe e ka fillu mi hapsyt edhe më vjen shumë mirë për të kicen. Sa doj që ne e kena qu keq, mrena, po aja u ka në loj edhe krejt e din që gjithkosh do të me ka një zoti vetës edhe me ka në dikushe. Me këtë pjesë jena shqeru dhe unë e Armela jena shumë mirë. Kështu që shpresoj me vazhdu që shto, se përderi sa aji po mundo, Damiano po mundo që edhe unë edhe ajo me dalë keq në fond, po zbesoj që kam ja rritë. Kështu që kjo u ka në pjesa që kena diskuti u ka në rrëth Damianos. Armela dhe Damiano nuk jam bashkë. Kështu që sa do Damiano është të mbrojt atë pjesën që hej unë jam me Armelën, jo, nuk është me Armelën. Po, unë e Armela kina me ka në shoqët definitivisht, po, si na ka ndodhë rasti njëjtë, edhe jina ba dy femra, dhe jina dy femra shumë forta si unë si Armela, edhe kina karakter si unë si ajo. Kështu që një njëri, si Damianës, besoj si mënët me na ullë poshtë. Për shërin që ndodhi brenda në shtëpi me Armelën dhe fjalët që ja tha asaj në sy, Donjeta tashmë i ka kërkuar falje dhe saj përket racizmit që është përmendur, ajo tregon se ka qenë nën presion të lojës. Unë kum pas shumë stres ato, si prej vajzav, se unë kanë 4 kundër meje, kështu që dëni, ato e din që unë e kum pas një stres, ja kërë nështë matë, edhe unë duna me mbrojt vetë vetën, edhe jo, nuk jam raciste, edhe asë njerë si më kanë, edhe jam kundër racizmit, edhe pse Damiano ka mundu me cekë, që unë jam raciste, jo. Këmë kërku falje Armelës, edhe aje den, unë i këmë kërku edhe mrena, mas dy orëve që e këna pas atë bisedën tonë, aje den që unë i këmë thanë, më bjen keqë, që të këmë thanë ashtu, su desh, po dhe ju më keni nëzë mu, kështu që jena sharu komplet me Armelën, jena shumë regull me njona tjetërë. Për fund, Donjeta zbulon edhe një sekret të Damianos, në gjari e cila ka ndodhur jashtë shtëpisë së Big Brother,
kohën e fundit, duke mos përmendur emra. Edhe kur ka qenë Prishtina, ai ka tregu që ka marrë pare për një emisionit shumë të famshumë në fund që e ka ba. E, ka marrë një shumë kogjat mirë të hollat dhe nuk pe kuptoj që është një njere monat me ba gjithka për mu përfolja dhe për me kanë ma shumë i famshumë, po zbesoj që kam i arrit dikur ka me ra pak ma poshtë. E pas kësoj deklarate të Donjetës, fjallët e soj në qojnë në emisionin Zing me Ermalin, ku Damjano ishte iftuar kohët e fundit.